Të rinjt janë gjithmonë më të pasigurt për të ardhmen e tyre, sidomos në drejtim të punësimit. Të pyetur për mikrofonin e radio-televizionit Adrianet, studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu shprehen se shpresojnë që kur të përfundojnë studimet, të arrijnë të gjenë një vend pune në degën për të cilën kanë studiuar, edhe pse janë të vetëdijshëm që është shumë e vështirë gjetja e një vendi pune për shkak të korrupsionit ose nepotizmit. Tani mundësitë janë shumëta, varet përpjekjet, çdo gjë që ndron tek ne. Rinjt sa të vështirë kanë punësohen sot? Të rinjt nuk është se kanë shumë vështirë të punësohen, për mendimin tim. Nuk e kanë vështirë fare, mjafton të janë taft. Mendoni se kur të përfundoni studimet do të gjeni një vend pune në profesionin tuaj? Shpresojmë që po. Sa e vështirë? Të them të drejtën, është shumë e vështirë në kohët e sotme, por nuk e dim nëse do e arrijmë qëllimin ton. Sa? Sepse konkurenca është shumë e madhe. Vetëm me forcat tona nuk mund të arrijmë gjë. Sot do ta pranojmë që është miku ai që bën punë. Edhe leku, normal. Mendoj më rrimë shpresë, apo nuk e di se si. Sa e vështirë mund jetë? Se di, me këtë Shqipëri më si që funksionon, se besoj se do jetë shumë e lehtë. Po çdo gjë me mik, me lek, është pa mundur. Besojmë se po, por derisa kemi preferuar që të ndjekim studimet, shpresojmë edhe gjejmë punë, megjithëse duket një çike vështirë. Sa? Po duke qenë se janë shumë student, të pak në degën time, jo vetëm këtu në Durrës, por edhe në qytete tjera, duket pak e vështirë të gjejmë punë. Studentët gjithashtu shprehen se në rast se nuk do të mund të gjejnë një vend pune në profesionin e tyre, do të pranonin të punonin në një profesion tjetër ku mund të pagueshin më pak. Vështirësitë për të gjetur një vend pune në bazë të aftësive profesionale janë kthyer në një nga problematikat më të mëdha të brezit të ri dhe të sapo diplomuarve. Është diçka që duhet ta bëjmë, jemi detyruar ta bëjmë, megjithëse nuk është në dëshirën tonë, por që do të ishte, mbas do ishte nevojshme. Natyrisht që po, përderisa na nevojitet çdo gjë. Ndoshta edhe mund ta bëjmë. Ne jemi student sot, nesër do kemi familje të gjitha me radhë, na duhet. Sa të vështirë kanë të rinë punësohen sot? Shumë. Shumë. Papunësia e madhe tek të rinë vjen si pasojë e çekuilibrimit të kërkesës dhe ofertës për vende pune, pasi ka një numër të lartë të diplomuarve, dhe shumë pak vende pune që janë të lira.